dua t'i uroj të gjithë besimtarët ortodoks të qarkut të Shkodër gëzuar Pashkën, le të shërbej simbolika kësaj dite për të ringjallur besimin tek njëri tjetri, dashurinë, prosperitetin, për të arritur realizimin e shumë gjanave të mira që në qarkun e Shkodrës ta çojnë në nivelin që i takon qytetarisë dhe banorëve të këtij qyteti. Gëzuar dhe të shërbej uniteti nërfetar që Shkodra e ka simbol për unitetin në çdo lloj të mire dhe begatie të qarkut Shkodrës. Gëzuar Pashkë. I uroj gjithë besimtarët ortodoks gëzuar Pashkët dhe mirësi dhe paqe në familjet tyre dhe kjo të qoftë një ditë e bekuar jo vetëm për besimtarët ortodoks, por për gjithë qytetin e Shkodrës. Në emër të Partisë Socialdemokrate dhe përfaqësuesve të saj në Këshillin Bashkiak, ju urojmë gjithë besimtarëve ortodoks gëzuar Pashkë, shëndet dhe begatim familjet e tyre. Gëzuar edhe një herë. Ishim sot pranë kishës ortodokse për t'ju uruar gëzuar edhe për shumë vjet të gjithë besimtarëve ortodoks festën e Pashkës. Këtë ditë të begata, kjo është një samet e lumtura për të gjithë familjet shqiptare. Edhe një herë gëzuar e për shumë vjet. Atëherë, në emër të Myftinisë së Shkodrës, uroj të gjithë besimtarët krishterë gëzuar Pashkën. Sigurisht të gjitha festat fetare këtu në Shqipëri janë ditë më të veçanta për të festuar, por edhe për të ndarë gëzimin dhe urimet me njëri tjetrin. Sikurse festat fetare janë edhe një shtys ose një promotor për të forcuar dhe konsoliduar me tej harmonin, mirëkuptimin, dashurin në mes njerëzve, sidomos në këto kohë të razirësh dhe sfidash të ndryshme me cilët përballet njerëzimi. Së fundi edhe një herë uroj Pashkë të bukura, plot paqe dhe lumturi për të gjitha familjet e shqiptare kudo që ndodhen brenda dhe jashtë vendit. Në pamundësinë që me kanë veti pranishëm arqipeshvi jonë, Monsignor Angelo Massafra, na ka dërgu sot për me mi bo arimit, ma të përzemër të vlezënve tonë ortodoks për këtë fest, ka që bukur dhe ka që veçan që është rinjadhja Krishti, pra ndaj përzemërsisht, i urojmë gjithë ortodoksve, urime për shumë vjetë festën e ngjadhjes e Krishtit. Bafë që kjo fest me kanë për ne një forcë, me kanë një dëshirë, ma e malle që me adasht njërë njërë tjetërit, por mi gjitha mi dasht miren vendit tonë, mi shërby këti vendit, këti popullit, me dashni që vjen prej Krishtit të ngjallën. Prandaj, edhe herna, urime e përshëndet Krishtin e ngjallën.